Thellohet tragjedia e Maliqit ndëron jetë pas disa ditësh 6 vjeçaria nga flakët vdiqën edhe nëna dhe vllai. Një tjetër humbje e rënd ka tronditur familjen Azizllari në Maliq. Ditën e sotme ka ndruar jetë vajza 6 vjeçare Nefeli Azizllari, e cila prej disa ditësh po luftonte për jetën në QSUT në Tiranë tek djegje plastika. E mitura kishte pësuar djegje të rënda në trup nga zjarri që përfshiu banesën e familjes së saj në 19 tetor në një lagje të qytetit të Maliqit. Në atë ngjarje tragjike kanë humbur jetën nëna e saj, Meriem Azizllari 40 vjeç dhe vllai 14 vjeçar Luka Azizllari. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve për t'i shpëtuar, 6 vjeçaria nuk ka mundur t'i mbijetojë plagëve të mara, duke e thelluar edhe më tej tragjedinë që ka goditur familjen dhe komunitetin e Maliqit.